Bellum Pattonianum, latinisht lufta e Batos, ishte një konflikt ushtarak i zhvilluar në provincën romake të Ilirikut në shekullin e parë pas Krishtit. Ajo ishte një aleancë e popujve vendas të dy rajoneve të Ilirikut, Dalmacisë dhe Panonisë, të cilët u revoltuan në luftë kundër romakëve. Rebelimi filloi midis popujve vendas që ishin rekrutuar si trupa ndihmëse për ushtrinë romake. Ata udhëheqeshin nga Bato Daisitiate, një prisje Daisitiatëve në pjesën qendrore të Bosnjës dhe Hercegovinës së sotme, dhe më vonë ju bashkua Breuci, një fis në Panoni, i udhëhequr nga Bato Breucian. Revoltës ju bashkuan dhe shumë fisë të tjera në Iliri. Romakët i referoqin konfliktit si Bellum Batonanium, lufta batoniane, si pas këtyre dy udhëheqësve me të njëjtin emër. Velleius Paterculus e quajti atë lufta panoniane dhe dalmatase, sepse përfshinte të dy rajonet e Ilirikut dhe në anglisht është quajtur gjithashtu Revolta e Madhe Ilire, kryengritja Pano-Dalmatiane dhe kryengritja e Batos. Lufta katërvjeçare zgjati nga viti 6 deri në vitin 9 pas Krishtit dhe dëshmoi një dislokim të madh të forcave romake në provincë, me ushtri që veprojnë në gjithë Ballkanin Perëndimor dhe luftonin në më shumë se një front. Në vitin 8 pas Krishtit, Breuci i Luginës së Savës u dorëzua, por u desh një bllokadë dimrore dhe një sezon tjetër luftimesh përpara dorëzimit të tij në Dalmaci në vitin 9 pas Krishtit. Velleius Paterculus shkroi se dimri i ashpër i solli shkatrime të mëdha vendit. E përrjedhoi verën e ardhshme e gjithë Panonia kërkonte paqen. Panonianët ulën armët në lumin Bathinus, ku Bato u kap dhe Pines u dorëzua. Dhe kështu, rebelimi i Batos përfundoi me fitoren e romakëve.